I'm only responding at this stage to the will of the people. If there is any more demonstrations, I will be out there with them. We are fairly convinced, in fact, we are entirely convinced that the monarchy has had a resounding success throughout the country. The fact that the government is trying to manipulate this vote shows its own stance. E kam kërkuar gjithashtu komandantit drejtorit të policisë Tiranës si të thresë sekretarin e Partisë Legalitetit dhe t'i bëj publike të gjithë qëndrimin e qeverisë dhe të policisë Tiranës që në asnjë mënyrë të mos lejojmë konfrontime dhe në asnjë mënyrë mos lejojmë grumbullime të palishme të qytetarëve. Ajo parti është e rielishme, duhet të kërkojë leje sipas ligjeve dhe dispozitave kryesore dhe policia e Tiranës japi leje ashtu siç ta lejë edhe Partia Socialiste që bëri një miting dhe ajo është drejtë tyre pasaj që të bëjnë mitingje kur të duan dhe si të duan. Ne kemi marrë gjitha masat, e kemi filmuar dhe jemi të gatshëm, kemi prova që të veprojmë fuqishëm si polici për të kapur të gjithë njerëzit që ishin të armatosur dhe që kanë krijuar këtë incident.